Në përvjetorin e partë të vdekjes së profesorit, gazetarit dhe autorit Tefik Selimit, janë promovuar tre vëllimet e shkrimeve të tij. Pishtarët e diturisë që na mungojnë, monografi prej vitit 1941-2018, personalitet e kohe dhe kush është Sabri M. Novosella, të zhanreve biografike dhe intervistuese. Për vëllimet e autorit Tefik Selimi kanë referuar shkrimtari Faik Shkodra dhe Sabit Jaha, të cilët thanë se Tefik Selimi nuk është fizikisht prezent, por veprat e tij do të na shoqërojnë gjatë gjithë jetës. Kurse librat e botuara në përvjetorin e tij, ata i vlerësuan si gjurmë të pashlyeshme për krijuesit dhe për shoqërinë. Shumë kolegë të tij e kanë çmuar zellin dhe punën krijuese në hartimin e veprave dhe të monografive të shumta. Këto suksese na vënë në dieni se vlera e një intelektuali, e një pedagogu, duhet parë në faktin se çfarë jep, se çfarë jep nga puna që bën, e jo në atë çfarë është në gjendje të marrë. Tefiku nuk bën pjesë në radhën e atyre njerëzve që i ndrojnë suksesin, por u bashkohet njerëzve që me përkushtim e idealit veçanta i realizojnë. Një punë që më ka bërë për shtypje ishte çështja e monografisë së gjimnazit të Zeni Lajdinit të Gjilanit. Me aqë farë përkushtimi, botimin e parë, kur më ka thonë për herë dytë, thot, kam e të gëzu diçka, thot, e di që gëzosh, thot, tash kryetari komunës së Gjilanit do të finansoj se libri i ma pashëm. Botimi i parë, doli bardhe zë, ma ne bardhe zë kush merët me këta, pëse ne di e qka, e doli një libër mjaft voluminës, një libër me mjaft përmbajtje, një libër më i përsosur, botimi i dytë. Ndërkaq në emër të drejtorit të shkollës së gjimnazit, ku edhe kishte punuar Indjeri Tefik Selimi, këtë ngjarje e ka përshëndetur Tahir Arifi, i cili tha se krijimtaria e profesorit Tefik Selimi ka bërë që emri i tij të lidhet ngushtë për aq sa kohë të jetoj gjimnazi. Në këtë takim të sotit që është përkujtim dhe përurim njëkohësisht, përkujtim në një vetorin e ndarjes fizike të profesorit Tefik nga ne dhe përurim për veprimtarinë e vazhdueshme të tij krijuese të zhanrit të biografisë, po edhe të zhanrit të intervistës. Pa tjetër që jemi krenar, që ne kishim kolegë, që ne kishim mik, që punuam ka gjatë në gjimnaz me të, dhe që emri i tij pasgjithshëm është i lidhur me gjimnazin, jo vetëm si profesor dhe edukator i nxënësve, por në veçanti me monografinë për gjimnazin, ai pa tjetër e ka siguruar emrin e tij në paraqë kosa do tjetoj edhe këj gjimnaz. Për autorin e librit dhe kontribut dhenjen e ti në edukimin e gjeneratave të shumta, kam folur edhe kolegët dhe bashkëve primtarët e ti, Hysen Këqiku, Aliriza Selmani dhe Ilias Iliazi, kurse në emër të familjes Armen Selimi ka falenderuar të pranishmit në promovimin e shkrimeve të Tefik Selimit. Ai gjithashtu ka falenderuar komunën e Gjilanit si dhe gjitha aktorët e tjerë që kanë mundësuar që këto vëllime të jenë në dorën e lexues dashësve. Këto libra nuk do të ishin këtu sot ku janë, pandemin e atyre që i financuan, falenderojmë komunën e Gjilanit me kryetorin e Lëkazirit, falenderojmë kompaninë Jaja, e cila me pranë në qytetin e Sullotorin, Zvicër, cila ka shprega dëshmëri me financu këtë librin dhe në minës. Mirë, por përveç anës financiare, ka qenë edhe ona tjetër, më thoni, korrigjimit librave dhe gjetje dhe disa fotografive cilat kanë nënguar librin e madhë. Për këtë jam falenderu shumë Agjës Sabet Java, i cili ta bo një punë tjerë zakonshme. Me ta kemi në bisedime që disa muaj, vetëm që këto libra në një vjetorin e vdekjes bapit, më thonë, ta rrinë në formën fizike dhe tjenë këto para jushë.